Me autobusi më nisur për në Panairin e Librit në Shkup. Për të arritur më lehtë, ndërmarrja për qarkullim publik ka lëshuar dy linja speciale të përkohshme që të çojnë direkt në sallën Boris Trajkovski, ku për herë të dytë po mbahet Panairi i Librit. Këtë vit përsëri shtëpit botuese do të ofrojnë botimet e tyre të fundit, ndërkaq që disa nga qytetarët në Panair po shkojnë me transport publik, me linja speciale që të shpijejnë në Boris Trajkovski. Studentët u shprehën të kënaqur që kanë mundësi që me autobus të shkojnë direkt në manifestimin e së vjetshëm të Panairit të Librit. E për zhanrin e librave, ato kanë shije të ndryshme. Фактот дека пуштија линијава само за да не однесат, ја не ни знаев до Сабајлево, мајка ми информираше, мислам дека е супер, ама сакам да читам фантазија, романтика, најчесто такви ги барам. Имам многу убави мотивациони книги секоја година од многу издавачи феноменални, секогаш има да се најде едно богатство скриено. Да, за прв пат одим, се едно секој ден се влеземе со автобус, така да ништо посебно. Па најмногу трилери и некоја стручна литература се надеваме дека ќе најдеме нешто. Па да, најлесно ќе стасаме со автобус. Pa isto stručna literatura në trilleri. Shoferi i linjës 100 thot se pak qytetar po e shfrytëzojnë këtë autobus. Si pas ti, kjo po ndodhë për shkak se është dita e parë dhe qytetarët ende nuk janë të informuar. Prova të atura samo dvajtësa o ty doa do... Në turin e parë vetëm dy udhëtuan për në salën Boris Trajkovski, këndej nuk pati asnjë. Tani për sëri në turin e dytë ka 4-5 persona. Sot është ditë e parë, ndoshta nuk janë të informuar. Përfaqësuesit e shtëpive botuese presin shumë lexues, e disa thonë se numri lexuesve po zbehet, ndërkaq në të gjitha shtëpitë botuese ka lirim nga 20 deri në 70%. Ato paralajmëruan se përveç librave do të ketë mysafir ekskluziv gjatë ditëve në vazhdim, takim me autor nga vendi dhe të huaj. Početok je, se ushte taka. Është fillimi, ende nuk ka ndonjë fluks të madh, por jemi të kënaqur. Kemi zbritje nga 20-30%, kemi 22 botime të reja që do t'i ofrojmë lexuesve në këtë Panair dhe shumica janë psikologjik. Për fat interesi për librin po rritet vazhdimisht, kjo për ne është motiv shtesë të punojmë edhe më shumë. Për këtë arsye në këtë Panair kemi promovuar 400 tituj. Panairi i Librit në Shkup është një manifestim në të cilin marrin pjesë shtëpitë botuese të mirënjohura maqedonase, por edhe ato nga rajoni veçanarisht nga Hungaria, Serbia, Kosova dhe Shqipëria. Hungaria do të paraqitet si një vend në qendër të Panairit të Librit të vitit 2019. Orari i punës së Panairit është nga ora 10 deri në 20 dhe çmimi i biletës është 30 denar. Edicioni 32 i Panairit fillon nga sot dhe zgjat deri më 14 maj.